Janë çmime astronomike, me nxi mbijeton, kështu. Me penzia se në blejnë banesën për unë më të cekë. Ma shtrejt është në Prishtinë, se mjedis vijene. Po unë po flas në cilësinë e pensionerit që s'unë e bën fare. Do më thonë janë çmime astronomike, por një shtresë janë të kapshme, për pjesën dërmuese të qytetarëve janë shumë të larta. Është e vërtetë ajo se çmimet janë shumë të larta, pagat janë shumë të ulta, është një ekonomi pothuajse për toke, me nxi mbijeton, kështu që është një standard mjaft i ulët. Me penzia se në blejnë banesën për unë më të cekë. E për këta të rit? As për, jo, ta ti, po, ta të ne, na çka jemi pensionerë, as mund me blej banesë. Na për na dalin barna, jo me blej banesë. Nuk e përballush me heq, se ma shtrejt është në Prishtinë, se mjedis vijene. Po. A mendon që edhe paga ndikojnë? Po, e normal që këtu penzia është mesatare 250 euro. Po, e për Ose të rit? 130, 50 euro. E, ku me i përballu, çmimet janë shtrejta ma shtrejt. Qyre, në Austri, se ti jam unë që 32 vjet, është ma lirë është atje me çdo sen, do mund. Me buke, me këtë janë ma lirë se këtu këtë është ma shtrejt.